sa herë që përballemi në studio televizive, t'ia përsërisim çdo qytetar që takojmë dhe në çdo derë në të cilën trokasim. Zonja dhe zotëri, vëllezër dhe motra, qytetarë të Durrësit, gara për Durrësin është gara për qytetin e dytë më të rëndësishëm në Shqipëri, portin më të madh, qytetin më të rëndësishëm të turizmit shqiptar. Pas 23 vitesh drejtimi socialist pushtetit vendon në Durrës, dëmet janë të dukshme. Qyteti është i betonizuar, hapësirat të gjelbëta kthyer në sheshën ndërtimi. Pastrimi është bërë një plak që prek jo vetëm qytetin, por edhe turizmin, i cili është edhe burimi më i rëndësishëm i të ardhurave dhe mpullësimit të qytetarëve dursak. Dështimi me atë që quhet Veljer, e cila jo vetëm që ishte një investim i gabuar i miliona eurove të qytetarëve dursak, por sot na rezulton se nuk ka asnjë vlerë vizuale për pamjen e qytetit. Çështja skandaloze e derdhës ujërave të zeza në det në shumë raste. Përveç se është një katastrofë midisore, dëmton rënd turizmin, i cili duhet të theksoj edhe një herë është burimi kryesor të ardhurave dhe punësimit të qytetarëve dursak. Trafiku i rënduar, sidomos gjatë sezonit turistik, si pasojë një rrugë pa kurfar llogaritje në plazhin e Durrësit, por me qëllimin e vetëm për të hedhur beton për qëllimin e përfitimit, e bën qytetin më pak atraktiv për turistët dhe vështirëson jetën e përditshme për qytetarët dursak. Mungojnë hapësirat për fëmijët e këtij qyteti, nuk ka parqe të gjelbra, nuk ka kënde lojrash dhe ne si parti të fokusuar në çështjet e ambientit duam një qytet sa më të pastër, sa më të gjelbër dhe sa më shumë hapësirë. Për të gjitha këto dhe për shumë problematika të tjera, të cilat për efekt kohe nuk mund të përmend këtu, ne si Partia Agrare Ambientaliste vëmë të gjithë besimin ton dhe mbështetjen ton te kandidati Yni Përbashkët zoti Jegli Cara. Besoj se jeni dini që ekzistojnë dy fletë në qendrën e votimit. Një është për Këshillat Bashkiak dhe një është për kryetarin e bashkisë. Ajo që është për Këshillat Bashkiak ka emrat e partive politike bashkëquar me emrin e kryetarit. Unë ju ftoj që të kandidoni, që të votoni këshilltarët e LSHK-s numri 10, Partisë Republikane numri 4 dhe Partisë Agrare Ambientaliste numri 3. Dërsa në fletën për kryetarë bashkije, numri 1 është Jegli Cara. Ju ftoj të votoni Jegli Carën. Le t'ju akthejmë bashkinë e Durrësit qytetarëve të mrekullueshëm dursak. Faleminderit.